Никола Груевски, Трајко Велјановски, Спиро Ристовски, Милејана Киевски, Никола Бошковски, де Владимир Атанасовски, дишоем пара организимтен джаревета пред джакшмета не затештат прилит. Кашто тон прокурор и публика републикан Любомир Јовески, де крејо и прокурор из публике Темелјоре Вилма Рускоска. Сипас Јовескит, дишими и катил базоет не дошмиде процедура парахети море, тендер маран га онај прокурор из. Јавното обвинителство на Република Македонија. Прокурорија публике е Републикës së Маќедонисë që nga dorëzimi i akuzave për ngjarjet në kuvendin e Republikës së Maqedonisë u shpreh se me këtë nuk është mbyllur ky rast dhe se do të punojë për vërtetimin e përgjegjësisë së personave të tjerë në këtë rast. Pas procedurës parahetimore dhe marrjes së disa veprimeve, arriti deri tek dyshimi për organizatorët dhe porositësit e kësaj ngjarjeje. Dhe tani, duke u bazuar në ato dëshmi, prokuroria ka hapur hetim. Sipas hetimit, prokuroria Vilma Ruskoska u shpreh se Nikola Gruevski, si kryetari VMRO DPMNE-s, ka bërë thirrje për të protestuar dhe për këtë qëllim ka përdorur të gjitha strukturat partijake. Ndërsa bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë në këtë rast kanë qenë Spiro Ristovski dhe Milejana Kievski, të cilët kanë qenë në komunikim të vazhdueshëm me shtabet e partisë në për qytetet e ndryshme të vendit ku kanë bërë thirrje për hyrje në kuvend. I dyshuari në G si kryetari atëhershëm i partisë politike përmes medjave u ka bërë thirrje qytetarëve për të protestuar dhe së bashku me të dyshuarët e tjerë për këtë qëllim e kanë futur në funksion të gjithë strukturën partijake. Kemë edhe porosi, disa janë siguruar, ndërsa për disa të tjerë është hapur hetim dhe po punohet. Vilma Ruskoska deklaroi se edhe për këtë rast do të kërkohet ekstradimi Gruevskit, i cili pas ikjes nga Maqedonia kërkoi azil në Hungari. Të njëjtën do ta bëjnë edhe për të dyshuarin tjetër Nikola Boshkovski, i cili është arratisur në Greqi, ndërsa paraprakisht nuk u ekstradua prej atje, pasi u fal nga ona e kryetarit të shtetit. Dëshmi do të dërgohet në gjykat, pasi sipas ligjit gjykata duhet të paraqesë dëshmi dhe kërkesë për ekstradim deri tek Ministria e Drejtësisë. I dyshuari në B dhe për atë do të vlejë njëjta si që thashe dhe për të dyshuarin në G. Shpresoj se organet kompetente në Greqi do t'i përgjigjen thirrjes së organeve tona kompetente për ekstradim. Në gjykatën themelore sot fjalët përfundimtare i than edhe katër të akuzuarit e fundit. Paraprakisht i akuzuari Aleksandar Vasilevski Ninja, ndërsa sot edhe i akuzuari tjetër Vlatko Trajkovski, than se pikërisht Trajko Veljanovski ka udhëruar Krestomukovskin dhe Sasho Vasilevskin tashmë të amnistuar që të hapin dyert e kuvendit. Prokuroria Ruskovska beson se akti kryesor i cili shpiu deri tek ngjarja përgjakshme është hapja e dyerve të kuvendit. Unë mendoj se në rast se nuk do të hapishin dyert të kuvendit, nuk do të ndodhte ngjarja e përgjakshme. Trajko Veljanovski mbrëmë u mor në pyetje nga prokuroria në lidhje me dhunën në kuvend, por pas pak kohe u largua prej aty duke u thirrur në imunitetin e deputetit, ndërsa dy të akuzuarve të tjerë, Spiro Ristovski dhe Milejana Kievskit, ju caktua paraburgim prej 30 ditësh dhe u dërgua në burgun e Shutkës. Prokuroria nuk zbuloi detaje më të hollësishme në lidhje me rastin dhe nuk tregoi as për detyrat konkrete të të pesë akuzuarve të cilët janë përfshirë në këtë hetim. Por shtuan se është e mundur që të zgjerohet hetimi edhe për persona të tjerë të përfshirë në rast se sigurohet dëshmi. Lënda e re për organizatorët nuk do të ndërlidhet me procedurën e cila është në vim për ngjarjet e 27 prillit, për të cilën edhe pritet që pas 7 ditëve të ketë epilog përfundimtar.